Ju përshëndes nga Top Talk, edhe sot emisioni do të ndajmë në dy pjesë, në dy zhvillime që janë të rëndësishme pa dyshim. E para lidhet me atë që konsiderohet skandali i ish kryebashkiaku tashmë të Kuksit, Safet Gjici, ditën e sot me gazetari Artan Hoxha, ka publikuar pjesën tjetër, ose pjesën e mbetur të videos, aty ku nuk flitet më për marrëdhënie intime, por flitet për tendera dhe vende pune. Kam dy të ftuar në studio, duke nisur me Bledar Memina, një avokat, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdha. Ermal Hamataj është në lidhje të drejtë për drejtë, avokat po ashtu. Hamataj, përshëndetje. Faleminderit që jeni në Top Talk. Dhe në pjesën e dytë do ndalemi do të flasim për Kosovën dhe zhvillimet më të fundit që lidhen me të, por ndalemi fillimisht tek skandali i ish kryetarit të Bashkisë së Kuksit. Memina, diçka më tepër lidhur me këtë video, të dytë të publikuar nga Artan Hoxha ditën e sotme. E para, është garancia që është autentike, e dyta, bëhet fjalë për regjistrim në po të njëjtën ditë? Atëre, lidhur me videon e dytë, tashmë jemi futur brenda disa interpretimeve ligjore që mund t'i japim, se përsa i përket vetëm videos e parë mund të ishim deri tek shpërdorimi etikës, dhe në bazë të statusit që ish kryetari Safet Gjici deklaroi që ishte një çështje lidhjes së tyre që është çështje intime, por duke dalë dhe video e dytë, tashmë mund të jemi përpara një vepre penale që mund të jetë dhe ushtrimi i korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë ose atyre vendor, sepse flitet në për diçka që ndoshta nuk ka përfunduar, por është një premtim i cili iniciua dhe unis nga kryetari bashkisë, dhe tashmë SPAK për shkak të kompetencës lëndore që ka atributin për të hetuar gjithë kryetarët e vendorë të bashkive dhe në gjithë Republikën e Shqipërisë, besoj se do të vazhdoj. Nëse mund të përshkruash me pak fjalë, se ndërkohë jemi duke komunikuar, ndoshta do arrim ta kemi videon për ta ndjekur, por më thuaj të lutem, për çfarë bëhet fjalë saksisht? Cili është komunikimi? Ani, me sa kam parë në publikimin e në rrjetet sociale, bëhet fjalë për një kërkesë që bëhet nga personi Alda K, mos gabojmë, më quhet Goca. Kërkohet rrethimi për disa qen pasi dhe siç është publikuar në rrjetet sociale, kjo zonjë është antare a kryetare një shoqatës për majtjen dhe marrëdhënien e kafshëve, përfshirë edhe qend. Edhe kërkon një favor nga kryetari në lidhje me punësim dhe me rrethimin e disa qenëve, ndoshta edhe deri tek trajtimi i tyre që zakonisht bëhet nga bashkitë për qenë ndancak, të cilët duhet vaksinohen dhe nuk duhet të jenë në gjendje të lirë. Gjithsesi, kjo është për të parë nga hetimi dhe normalisht është ai që duhet të flasë, mirë po duhet të kemi parasysh edhe raste të ngjashme, siç ka qenë edhe rasti Meta më përpara, që gjykatat më parë janë shprehur edhe tek videot autentike dhe origjinale ndoshta. Dhe SPAK-u duhet të jetë i kujdesshëm në marrjen e videos origjinale dhe të bëjë një transkriptim të durr dhe ta vlerësojë si të plotë provën e marrë. Në të kundërt, mund të mbështetet edhe tek deklarimet. Nuk besoj, sepse në qoftë se këto video do të mbështetet edhe me deklarimin e personit i cili ka zhvilluar videon, që është Alda Kaçi, mos gabojmë. Atëherë jemi përpara një vepre penale dhe besoj se SPAK ka më të kollaj tani për të ngritur një akuzë dhe për të çuar përpara gjykimit ish kryetarin e bashkisë Safet Gjici. E kuptoj. Hamataj, për t'i marrë pak gjërat me radhë, që nga video e parë dhe kjo e dyta, në rast se do bënim një kategorizim të veprës penale, cila është dhe çfarë rrezikon Safet Gjici? Shiko, sa i përket pjesës së parë të videos, unë kam qenë i mendimit dhe vazhdojmë jam i mendimit, ose të paktën deri pasi pashë edhe pjesën tjetër të videos, që për mua deri atje nuk është se kishte as shpërdorim detyre dhe as kryerje marrëdhënieve seksuale me persona të varësi. Pra nuk kishte element as të nenit 248 shpërdorimi dhe as nenit 105 kryerje marrëdhënieve me persona që kanë hierarki. Por kjo dalja e videos e pjesës së dytë, po themi e sekuencës së dytë, ndoshta duket sikur e komplikon pak situatën sa i përket pjesës së veprës penale, por për batut të pak nuk duhet ngushëllojemi me faktin që qëllimi pas ka qenë realisht i mirë, do më thonë, për ata që janë edhe dashamirës të pjesës kafshëve tjera, por që për momentin duket sikur ka vepër penale. Pra duket sikur afera ose marrëdhënia seksuale është kryer për të përfituar një të mirë tjetër në të ardhmen. A është realizuar?
duket sikur nuk është realizuar, jemi deri te tentativa, por sa i përket pjesës pasaj është autentike apo jo videoja, kam përshtypjen se ky është një bisedë tashmë e mbyllur sepse vetë subjektet e videos të dyja e pranojnë që video është e vërtet. Pra qoftë zoti Gjici, qoftë edhe zonja, pranojnë që video është reale. Po, varet sa do pranojnë këtë pjesën e videos dytë pastaj. Po, tani, duket si kur së ndryshon të asgje, me gjitha të kjo është pjesë e timit dhe besoj që prokuroria ka shumë thjesht për të administruar videon kryesore, pra që kosa është regjistruar nga zonja, e cila ka dhe detyrimi të vërë në dispozicion prokurorisë. Por, mos harrojmë që këtu nuk ka vepër penale vetëm nga zoti Gjici, këtu janë të dy që kanë konsumuar element veprës penale, sepse që të realizohet figura, po të realizohet figura e korrupsionit, kemi dy palë, njëri që jep dhe tjetri që merë. Njëri që përfiton dhe tjetri që bën veprimin për shkak të kënaqësive të tij, veprimeve, fitimeve e tjera. Kështu që shto pasaj edhe faktin që ajo zonja, Alma, a nuk e di si e kishte, nuk e ka dhe situatën e saj shumë komode, po të kemi parasysh edhe ka bërë një regjistrim pa autorizuar e jeta personale e tjera këto. Nuk e di, jam vërtet kurioz se si do përfundoj për të dy personazhet kjo situatë. E kuptoj. Meminaj, Hamata i thotë që në këto kushte, kur të dyja palët kanë pranuar marrëdhënien e tyre, nuk është e nevojshme gjetja e videos autentike. Unë besoj se... Realisht spaku duhet a kërkoj videon autentike? Është normalisht, është një domethënie dhe fakti që të dyja palët e kanë pranuar që kanë qenë ata në ato ambiente, mirë po prokurorisë normalisht i duhet që ta dokumentoj me prova këtë pjesë, por është dhe vërtet dhe ajo që avokati sa po tha, që në qofë se Safet Gjici ka qenë për para një akuzë 259 korupcionit pasiv, kemi dhe Gocën që është për para një akuzë tjetër që është një 224 që është korupcioni pasiv i ushtruar nga kjo qytetare, sepse normalisht dhe qëllimi saj ka qenë për ta marrë një përfitim në mënyrë të paregullt. Tashmë i kemi të dy në përgjegjësi penale ndoshta në të ardhmen. E kuptoj. Dua të sjell në vëmendje një tjetër rast me video përgjim, ka qenë ajo e zotit Meta me Dritan Priftin aso kohë, çështja u mbyll pikërisht për faktin se nuk u gjet video burimore, pra burimi i videos, dhe video autentike, mënyra se si ishte kryer gjithçka. Dhe çështja u mbyll me kaq. Amataj? Shikon, nuk besoj që është e krahasueshme situata, se po të kujtojmë diçka, personazhet e videos Metës, personazhi kryesor që ishte Meta, nuk e pranoi për asnjë moment që regjistrimi ishte real, dhe nuk pranoi as faktin që audio ishte reale, ai thoshte që është mbivendosur audio. Por, në rasin konkret, mos harroni se kemi një kryetar bashkije që është dorëhequr, pra, botërisht, e ka pranuar faktin që videoja është reale. Madje, unë jam sigur që edhe në qofë se nuk do gjëndet videoja originale, mjafton vetëm veprimi që ka ndërmarrë ish kryetari bashkis për ta pranuar që kemi të bëjmë me një material filmik i cili në përmbajtje është i pak kontestushëm. Por, kjo pjesa tani që po na del pjesë-pjesë, në base do ndryshoj pak edhe pozicionet e subjekteve. Unë nuk e di tani do dali prap zoti Gjici dhe të thotë që po është e vërtet biseda, apo do dali kjo zonja të thotë po është e vërtet biseda, sepse në media kam lezuar shpesh që kjo zonja që nga e stërvitur në thonjza me pjesën e regjistrimeve tjera, por kam përshtypjen se tani më ajo do e kuptoj që është dhe ajo që po kryen një vepër penale, dhe kam përshtypjen se do fillojnë do ndryshojnë palët e kjo, sa i përket pjesës regjistrimit dytë. Këtu do bëhet një përplasje e madhe, besoj. Të dy personazhet nuk kanë për ta pranuar. Por pjesa e regjistrimit dytë, që t'jemi gjithmonë korrekt te vepra penale. Duhet kemi parasysh një gjë, sepse në rast se video është integruar, që do thotë është një e plot, pavarësisht se është copëzuar. Ai që ka në dorë videon e plot, sa kohë është pranuar pjesa e parë, nuk mund të mohojë e dyta. Jo, pra, ai që ka, në thonjza, kushdo qoftë ai që ka videon, qofse do të nxjerrë fragmente, të paktën me sa kemi dëgjuar janë rreth 15 minuta, besoj që javë pas jave do kemi nga një 2 minuç, do më thënë deri në shtatore kemi në terezik të pjesën e 100 vitrinave, dhe doja të thoja këtë gjë që vepra duket e mbetur në tentativ, pra aq kohë sa nuk do gjendet në një dokument shkresor në bashkinë e Kuksit, që të vërtetoj pikërisht interesin e zotit Gjici për të avën në plan, atë për të avën në zbatim planin që ata bën. Pra deri këtu jemi në kushtet e tentativës. Me gjitha të situata e tyre është më e letë se sa ta realizoni në fakt. Të më thënë, ku qëndron diferenca një veprë të mbetur në tentativ, mbrëna zyrës shtetit,
Në një veprë të kryera dokumentuar me shkresa, pra një urdhër të dhënë për të firmosur. Diferenca mund të trajtohet nga gjykata në nesër pas nesër si një rrethan lehtësuese ndoshta, por ligji e thotë qartë që kuptimi tentativës nuk është për shkak të dëshirës së autorit, po për shkak të fatit të viktimës. Thot. Pra qëllimi dëshira e autorit ka qenë që ta realizojë veprën penale, mirë po për shkak të fatit të viktimës thotë ligji nuk realizohet. Në këtë rast ne këtu e pam qartë. Ata flet edhe për fatin, ëh? Jo, po normalisht flasim për shumë vrasje me dronë tentativë, që qëllimi ka qenë ta vrasi dikë, po fati i tij ka shpëtuar jetën dhe normalisht ka mbetur në tentativë. Pra jo në gjykata, thotë. Si? Pyetja ime do ishte kush është viktima mes këtyre dyve? Sepse vepra penale ka gjithmonë një në cilësinë e viktimës së dëmtuarit veprës penale dhe një person i cili ka realizuar veprën. Parat publike, fondet publike i bie të jetë në rast se vetohet pjesa e dytë. Pikërisht, viktima jemi ne atë. Ne kemi të bëjmë dy autorë dhe viktima janë parat e kur kemi të bëjmë me korrupsion pasiv dhe aktiv, nuk ka viktim sepse bëhet fjalë që janë veprime të ndërmarra nga të dyja palët. Dhe nëse do trajtonim vetëm ushtrimin e shpërdorimit të detyrës, atëherë mund të kishte viktim, por duke qenë se jemi përpara korrupsionit, atëherë nuk kemi viktim këtu, por kemi të dyja rolet janë aktive. Por lidhur me precedentin e Ilir Metës që kemi në gjykatën e lartë, është një vendim që normalisht e detyron tashmë prokurorin që të jetë shumë herë më saktë në veprimet e veta, për sa i përket dhe autoritetit të videos që duhet, me se zbën të dalin e një akt ekspertimi që të marri imazhet e qarta, se siç po diskutohet që tashmë që të dyja palët janë ngarkuar me do ngarkuar me përgjegjësi penale, mund të ketë dhe devianca të deklarimeve të tyre dhe mund të ngrihen dhe pretendime nga po këto palë që video është e montuar. Amata, i çfarë ndos, me qënë se jemi, duhet me të me pak të kjo krim në tentativë, ose korupcion në tentativë, rase Safet Gjici del dhe deklaron, po u tregova i gatshëm për ta gënjur, për t'i bërë shefin, me qënë se kisha këtë loj marrëdhënie dhe kaq, por nuk kam firmosur asgjë. Shikoni, kujtoni se çfarë tha zoti Gjici në deklaratën e dorëheqjes. Ne kishim kohë që kishim një marrëdhënie intime, pra ai nuk e tha rastësisht atë, ne kishim kohë. Çka do të thotë që ajo çka ka ndodhur në zyrë, thot ai, nuk është e shkëputur thjesht dhe vetëm se unë do t'i bëja favore asaj, por ne kemi kohë që kemi një lidhje intime, e cila nuk ka ndikuar në ardhjën e pasojës që do ishte projekti. Shiko, ligjërisht, zoti Gjici për mua nuk është shumë i komplikuar nga ana penale. Mjafton fakti që të dyja palët do bëhen bashkë për shkak të shpëtojnë veten dhe njëri tjetrin, do deklarojnë që ata kanë qenë një lidhje afatgjate dhe këtu pastaj ndryshon situata. Këtu nuk ka më aferë seksuale me qëllim dhënje në një projekti. Këtu ka bashkëpunim, sepse ajo zonja ka një OJQ apo një OJF atje për kafshët, siç ndodh përdit në zyrat e institucioneve tona, shkojnë dhe kërkojnë ndihmë dhe bashkëpunim të kryetarëve të bashkisë, ministrave e tjera me radhë. Pra, shikojnë edhe në këtë sens. Kemi dhe një precedent tjetër të dhënë apo kjo gjykatë në rastin e gjyqtares Krujës, ku u vërtetua, u dyshua dhe u dhe po, që me avokatin kishin një lidhje dhe mbi këtë precedent që ata kishin një lidhje, ngritën të gjitha dyshimet për korrupsion aktiv dhe pasiv. Por atje u sekuestruan dhe 6.000 euro, mos harrojmë këtë pjesë. Jo, dakord, është pjesë tjetër, por në dokumentat që ishin në dosje, bëheshin fjalë edhe pamje filmiket ku vërtetoi që këta të dy kishin lidhje. Edhe ata pretendoni se kishin një lidhje afatgjatë. Konkret pikërisht gjatë u përdorë për marrjen dhe dhënien atyre 6.000 eurove. Ndërsa këtu problemi është që as janë marrë dhe as janë dhënë para. Po jo, po nuk do të thotë. Korrupsioni nuk do të thotë vetëm që ti mund të japësh para, mund të marrësh një përfitim të parregull, thotë. Jo, pra, këtu më qëndro, nuk e lidh me monedhën. Jo, pra, këtu më qëndro, zoti Gjici thotë që unë përfitimin që e quani ju, thotë, marrëdhënien seksuale, nuk e kisha në raport me atë çka kërkonte zonja, e kisha se kam një marrëdhënie prej kohësh. Dhe ne nuk mund t'i themi zotit Gjici që ti prej kohësh ke krijuar një marrëdhënie për t'i dhënë këtë projektin e qenëve. Kam përshtypjen se situata e tij penale, un jam i bindur për një gjë e parë punës që ai s'ka për t'u ndaluar apo arrestuar, për ndalim se arrestim s'ka më tani, po dhe gjyqësisht kjo situatë do sfumohet shumë shpejt, pa kaluar tetorin, nëntorin. Po. Në të kundërt mendoj për shkak të situatës dhe për shkak të impaktit që dha një zyrtar i lartë, duke qenë se ndodhej në zyrat e shtetit dhe normalisht krijuat ato veprime që u pan nga të gjithë, unë mendoj se
për shkak të gjithë besimit që ati është dhënë, gjithë opinionit që në hije e ka dëshkuar atë veprim të bërë nga i kryetar bashkia, mendoj se do të merren masat që të ngrihet një precedent dhe normalisht të trajtojnë me rigorozitet zyrat e shtetit dhe jo në një të lloj mënyre. Duhet të sjellë edhe diçka tjetër në vëmendje, duke lënë pak më janë këtë pjesën e favorizimit të tenderit të kërkuar apo vendit punës në zyrat e bashkisë. Sepse ajo kaçi në një moment thotë që se unë jam dhe me dy shkolla, vi unë marr një shtëpi me qira këtu, thotë dhe punoj këtu me ty. Më siguroj një vend pune këtu, po pra tenderin do më ndihmosh? Për atë rrethimin e qenve që dua të bëj, po i thot aja me këtë të zyrës, këtu do flasim tani edhe se po e riprodhojnë pa mundësi për ta patur dhe për ta gjuar audio. Se në fakt është video, është shumë audio dhe fotografi. Por, të gjitha bashkitë në përditshmërinë e tyre pranojnë të iniciohen projekte nga persona të tretë për të realizuar disa vepra. Nuk është e habitshme kjo. Pra ka përdit OJF që shkojnë në dyert e kryetarëve të bashkisë dhe i çojnë projekte. Pra deri këtu është gjitha e lishme. Pasaj, se si do miratojnë këto projekte... O, Hamataj, po dakor, po i qoj projektin këte e morën vesh, po... Tani, që të mos bëhemi vulgar, në cilin moment ja qoj, tani kemi parë një video të plotë e ka parë gjithë Shqipëria. E pra, po pikërisht tani, si do lidhim atë që do vinte në të ardhme që s'ndodhi kur, me atë që ndodhi në zyrë. Pra, po flasim të pjesa përgjegjësisë penale. Nuk e dim a ka ndodhur apo nuk ka ndodhur kur. Se ne mund dali dhe i dokument shtes tani, apo mund dali dhe gjëra tjera. Jemi akoma për kryrë sa i takon pjesës dytë të asaj që konsiderohet vepër penale, se të ke para duke si vepër morale më shumë. Por, e di qëfar duhet cilë në vëmëndja? Duhet cilë në vëmëndja, ishë kryeministri Edi Rama, me të ardhur në pushtet një nga gjërat e para që bëri ishte miratimi një kodi etike për institucionet dhe zyrat e shtetit. Pa tjetër. Kodi etikës. Ligjërisht. Është administrative. Është administrative, sa peshon, se një peshe duhet... Është administrative, normalisht cil pasoja për administratën në marrëdhëniet e tyre që kanë me pundësin që është në këtë rast shteti. Por, pjesa tjetër tashme jemi në qofë se tek video e parë që të sqarojmë dhe publikun, nuk ekziston të një dyshim i arsyshëm për një vepër penale, tashme ekziston një dyshim i arsyshëm për prokurorin për një vepër penale kryer nga të dy këta persona, dhe ingeljet e timit janë në fillim të një hetimi këta dy persona dhe në është herët që të flasim për fajsin e tyre dhe për përgjegjësinë që ata do të mbajnë. Po, por në rast se e shohim parimisht, çfarë rrezikojnë palët? Pra çfarë rrezikon gjici me çfarë dim deri tani dhe çfarë rrezikon vajza? Po, derisa tham që jemi përpara një dyshimi të arsyeshëm, mund të rrezikojmë dhe masa sigurimi, sepse prokuroria kërkon me dyshim të arsyeshëm caktimin e një mase sigurimi, si gjithësi dhe personi tjetër, por ngellet për provueshmërinë e veprës penale dhe më pas rrezikon dhe dënimin për këtë vepër penale që mund t'i atribohet nëse pas nëse. Hamataj, janë disa video përgjime që kanë ndodhur. Letë marim atë që ka ishën paralel me i tjetër krye bashkjaka të Peshkopis, të Dibrës, Shukriun. E kujton, besoj, nisi, ishte një buj e jash zakonshme, u bë meme, u bë video, qëfar nuk u bë si shpëndohet edhe në rastin konkret, u akuzua fillimisht për korupcion dhe përfundoj për shpërdorim dhe tyra. Dhe me qëse këtë pyetim për të shpërdorim dhe tyra, se kam bërë shpesh shermë, të gjithë të shpërdorim dhe tyra, kalojnë, atë klasifikojnë, gjitha këto që ndodhin? Shpërdorim dhe tyra, dhe si pasojnë. E kemi bërë atë nenin 228 për çdo fenomen tjetër që s'dim t'i dhëmë një emër e marim dhe rrasim aty. E kemi bërë shpërdorimin e detyrës, do më thënë, fatale. Dhe kjo për mua është faji prokurorisë, duke mos ditur të bëj një hetim që mund t'a kanalizoj diku tjetër, ose qofse s'ka vepër penale e le t'a pushoj, por jo çdo veprimi mund që në administratë shkonde shpërdorimi detyrës. Po t'a shikoni, nenin 228, 4 reshta ka. Dhe po t'a shikoni këto rastet që po përfliten, as njëra nga këto rastet nuk i plotson kushtet e shpërdorimit dhe tyres. Edhe të kë rasti i Zotit Shukriu, me gjithse ajo ishte fillojnë ndryshe me një audio-video përgjim nga media dhe këto, asa tje nuk ishte shpërdorim dhe tyre, por u fut shpërdorim dhe tyre, sepse fillimisht filloj të korupcioni i personave që ushtrojnë një aktivitet publik e tjerë. Pra, duke qënë se dështuan të dispozita e parë, për të larë ato pjesën e mëkateve, në thonjë se atë shumë të shpërdorimit e tyres. Edhe në atë rast, vajza kërkon të një vend pune? Po. Por që situata ishte pak ndryshe, sepse ajo vajti kërkoj një vend pune dhe pasaj u abuzua në i farë mënyre u shfrytzua. Kurse këtu duket si rasti kundët, këtu duket si kur
Ka ndodhur gjëja, marrëdhënia dhe pastaj kërkohet favori. Po. Ku qëndron diferenca mes durasave? Këtu duhet të jetë aftësia e zonjës Kajana, prokurores çështjes tani për ta ndarë ku fillon kënaqësia dhe ku fillon vepra penale. Ligjvënësi është përdorim në detyrës se lidh ngushtë me pasojën që duhet të vijë një pasojë për të akuzuar dikë për shpërdorim detyre. Në rastin konkret nuk është se kemi një pasojë, por ama kemi një përfitim në mënyrë të paregullt që i shkojmë direkte te korrupsioni. Prandaj unë them që nuk kemi në të njëjtat raste, pavarësisht se edhe rasti i Shukriut normalisht me të drejtë është filluar për korrupsion, pavarësisht se më pas gjykatat e kanë vlerësuar si të tillë. Mirpo është vërtet ajo që prokuroria ngre akuzën në momentet e para shpërdorim detyre dhe më mbas nuk është faj prokurorisë kur njerëzit dënohen për shpërdorim detyre dhe se meritojnë atë dënim. Është faj gjykatave, sepse gjykata është ajo që vendos, nuk vendos prokuroria. Dhe këtu ne duhet kemi si thonë, të tërheqim vëmendjen gjykatave kur me të vërtetë këto pretendime ngrihen që pse rastet gjithmonë duhet të shkojnë për shpërdorim detyre kur aty nuk ka shpërdorim detyre. Mirë, në këto minuta të fundit që kemi duhet ndalemi në një pikë pyetje tjetër që ngrihet. Në raste të tilla ne kalojmë në ato që shpesh i quajmë gjyqe popullore, secili jep atë versionin e vet. Portalet japin tituj bombastik, çfarë nuk është thënë deri tani për këtë vajzën, edhe për gjithsin në këtë rast. Madje një pjesë e mediave të shkruara e kanë konsideruar gjithsin viktim të një komploti, edhe ai vetë sa më futën në kurth, po nga ana tjetër të dy pranojnë që kanë patur një marrëdhënie intime. Tani unë nuk flas dot me siguri nëse kjo vajza këtë gjë e ka bërë herë tjetër sikur se aludohet. Por, ajo që duat ju pyes, me qënëse është disa e ti rast, është realisht funksionojnë, pra ka përdorime nga grupe interesit të caktuara të vajzave që i marin dhe i fusin në këto loj pozicionesh, ose i shfrytëzojnë për të arritur qëllimet e tyre, për të diskredituar, për të arrestuar, për të shkarkuar një rival, apo hakmari, apo nuk e di se çfarë. A të them diçka dhe është për fatkesin më të madhe dhe po e mbaj unë përgjegjësinë e kësaj që po them. Administrata jon, ministrit tona nëse doni, rangu më i lartë i administratës publike, janë kthyer në streza prostitucioni, ku pjesa dërmuese e femrave që fillojnë punë atje, janë dashnoria e njërit apo e tjetrit. Shkoni ju lutem, apo kushdo media të bëjë një investigim të thjesht fare në për institucionet tona dhe do e shikoni që njerëzit jo zyrtarisht po jetojnë me këtë fakt. Po jetojnë me këtë fakt, e kam pranuar të fakt. Pra këtu nuk funksionon vetëm leku dhe miqësia. Këtu ka filluar dhe prostitucioni i kamufluar për të filluar puna apo për të marrë favore. Dhe në këtë sens, unë personalisht si Ermal nuk habitem fare nga ajo që ka kam parë te Zoti Gjici, se jam i sigurt që në pjesën dërmuese të institucioneve tona funksionon kështu. Kështu që ta dëgjojnë dhe ta marrin vesh dhe njerëzit që jam i sigur që e din. Po kjo quhet eskortim publik. Ne kemi humbur, do të jetë një shuplak që do të marrin të gjitha këto institucione që e trajtojnë. Kemi humbur busullën. Institucionet tona nuk ka profesionist, por ka dashnore të shefave. Nëse këto janë normalisht të gjitha opinionet të cilat normalisht vlenë për të ngritur, por ama ajo që duhet të ngrihet me të vërtetë është një precedent i prokurorisë dhe i gjykatave që duke përdorur këtë rast, t'u japin një shuplak këtyre personave që mendojnë se duke dhënë favore seksuale ose duke marrë favore seksuale, mund të përfitojnë në mënyrë të paregullt, qoftë një vend pune që digjet një kandidat i cili e meriton, por qoftë një tender që mund ta marrë një kompani me cila duhet ta meritojë me të vërtetë pa përfitime seksuale, por në mënyrë të drejtë. Dhe këtë duhet të ngrenë si precedent gjykata dhe prokuroria duke trajtuar këtë rast në vazhdim me më mbas të kësaj situate. Ju falenderoj, faleminderit Hamata, i faleminderit Memina, i faleminderit Top Top në këtë pjesë parë ditën e sot, më ndalemi në publicitet dhe më njëherë më pas do të jemi me panelin tjetër të ftuarve.